Djenë në Prishtinë, u mbajt kampionati Kosovës në Taekwondo, në të cilin morën pjesë ekipet dhe garuesit e këtij sporti nga grup moshat të ndryshme. Ky kampionat u organizua nga Federata Kosovës në Taekwondo dhe u përkra nga Komiteti Olimpik i Kosovës përkatësisht nga Federata e Karates. Normal, kene marrë shumë përkraje për Komiteti Olimpik, për Federatës Karates që në ka u azur të tamë, që i farëndërëm shumë, edhe rrjedhat kanë shku mirë, kemi bërë organizimin e kësaj bore kampionatin e Kosovës në Taekwondo, shpresoj që kanë me fitu më atë njëpë. Për momentin e 12 ekipe pjesëmose, një ofër 200 garus, edhe i kemi në vëtër O klasë edhe B klasë, i kemi jonë kadet, kadet, junior dhe senior. Drejtori teknik i kësaj federate, Valmir Fetiu, ka thënë se përgatitjet për këtë kampionat nuk kanë qenë të lehta në kushte e pandemie, por që është punuar që organizimi të jetë i nivelit evropian. Shëndetje, mirë se keni ardhur në kampionatin e Kosovës. Përgatitjet kanë qenë normal, kuptohet që janë bërë shumë vështira, por stafi teknik i federatës taekwondos u mundua maksimum që sot të jetë në nivelin duhur, të jetë në nivelin evropian botëror. Çdo gjë ka shkuar perfekt. Do të mundohemi që shumë shpejt tjetë që të përfundojnë në qindrën 1, qindrën 2 dhe qindrën 3. Kemi po që edhe fëmijët edhe prindrit mos presin shumë për ta kryer paraditët, ndërsa junior, kadet dhe senior do ta kenë pas ditë. Po unë si drejtor teknik, për mua është shumë pak, u kam dëshirë që të jetë edhe 5 herë më i madh ditën tjetër. Njën nga ekipet pjesëmarrëse në këtë kampionat ishte edhe klubi Taekwondo Malisheva. Taekwondo është sport olimpik me origjinë nga Korea, shumë i përhapur në Kosovë, ku në gjithë vendin ka shumë klube dhe sportistë që merren me këtë sport.